Roma gjithve. Kur mësova se do isha një nga emrat që do mbaja fjalimin tallës në darkën e famshme të kryeministrit, mendova që ishte gjëja më e thjeshtë të tallje qeverinë. Jo vetëm një gazetare, po dhe një njëri nga rruga, po ta marrësh, mjaft ke televizor në shtëpi dhe ka çfarë me si tallet me qeverinë. Teksa hedhi arreshtat e parë, ndryshova mendim, sepse më duke vështirë, nuk ishte aq e thjeshtë, aq punë lehtë sa mendova. Sepse kur bëhet fjalë për tallje, kur bie fjalë tek tallja, qeveria është e pakonkurueshme. Mendova që shkullaku do qeshte këtu. Gjithsesi, nuk e mora parasysh as ribotimin e shkrimit të vjetër të Fatos Lubonjës në faqet parë të Rilindjes Demokratike, as përcjelljen tek lapsi.pikal ku na përshkruan të gjithëve ne që vim në këtë darkën e madhe të kryeministrit si Palaço Oborri. Edhe se na pëlqente të na shkelte kryeministrit, na poshtroi gjëra të kësaj natyre. Me të drejtën unë sonte vij si një gazetare e thjeshtë. Nuk kam as 3 apartamente, një në Itali, një në det, një në fshat turistik. Kam të vetmen pasuri rrogën time, që për hir të së vërtetës, amino Zot, faleminderit, fal një kontratë me Top Channel dhe kam të deklaruar kryeministër të gjithë në bank. Tashmë do flas për kryeministrin dhe për vitin. Jam e bindur që kryeministri, sipas mendjes së vet, edhe këtë vit ka mbyllur një kohë të lavdishme. Kjo dhe për faktin se, siç thot ai, nuk i dëgjon, nuk i lexon, çfarë thon gazetarët në Shqipëri, çfarë thon analistët, ai është totalisht i painteresuar dhe i referohet, e tha në darkën e kur ishim në darkën e zonjës Linda, që i referohet vetëm sondazheve, nuk e di nëse e ka fjalën vetëm për sondazhet e Zaloshnjës, se në këtë pikë jam dakord që me popullin gjithçka shkon vaj. Nuk e di, po besoj një pjesë e mirë juaj e kujton kur kryeministri ishte në opozitë. Në atë kohë i pëlqente ta vizatonte veten vetëm si kryeministër, nuk pikturonte shumë. Të paktën nuk i pëlqente ta thoshte këtë në opinionin publik. Fliste shumë për mënyrën se si do të qeveriste, për punët e qeverisë. Dhe kur më në fund ëndra e tij u bë realitet, ishte në pushtet, prisim gjithë që të niste të qeveriste, bënte kryeministrin, pa pritur ju rikthye pikturës. Unë nuk çuditem që sonte gjithë ne të përfundojmë duke parë ndonjë ekspozit. Pra, me pak fjalë, kur ishte në opozit, kryeministri bënte kryeministrin, kur u bë kryeministër, filloi të bënte piktorin. Po për te gjithave nuk është se më befason shumë baton pjesa artistike dhe piktorit të kryeministri. A e dini se çfarë më bën më së shumti përshtypje tek dita e kryeministrit, agenda e tij? Kryeministri ka një ditë me ngjyra të jashtëzakonshme, të mrekullueshme, nuk ka fare, nuk transmeton fare jetën e mërzitshme të qytetarëve të shkret zviceran. Ata në fakt e kanë me të vërtetë shëndetësin falas kryeministër, edhe e kanë pa beqe. Si të thuash, para dite, kryeministri merret me punët e shtetit, bën takime, handreka me ata që Donald Lu i quan kriminel. Unë për vete jo, s'do merra kur guximin që të thoja që ata janë kriminel, s'do mos pa u bërë reforma në drejtësi. Sa për këtë drejtësin që të kemi tani, më për para mund t'i marim pronat Fevzos, se sa do nxjerrin një politikan kriminel. Është egzotike me pak fjalë ajo që bën kryeministri gjatë një dite, agendë pak në metamorfozë. Po përpara se sa të bëj disa lutje për vitin 2016 që ja adresoj sigurisht kryeministrit, dua t'i kujtoj Endri Fugës se fakti që më zgjodhi ta hap këtë darkë nuk e ngushëllon as pak pritjen time, 5 vjeçare për të bërë një lansh me Edi Ramën. Besoj që një pjesë e mirë e gazetarëve e kujtojnë ish rubrikën time. Kam pritur 5 vite, këmbgulja një herë në muaj i shkruaja Fugës dhe sa herë që isha afër për ta bërë intervistën me kryeministrin, ma mërte qimpekat e ufo. Nuk isha fat. Tanin që po mendoj të rikthe,